Tensione, bllokim rrugësh, shkëmbim akuza ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, por edhe përpjekjet të bashkisë ndërkombëtare për të siguruar një marrëveshje qoftë edhe të ndërmjetme për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, përshkruan vitin 2022 në Kosovë. Në njëjën e këtyre zhvillimeve, Kosova u përballë edhe me pasojat e agresionit rus në Ukrainë, të kurrjet të zhvillimit ekonomik, si dhe rritje të inflacionit. Muaj i fundit i vitit 2022 gjeti Kosovën me rrugë të bllokuara për rreth 3 javë me radhë në verën e banuar me shumicë serbe. Tensionet në zonë që u ringritën në vjeshtë zunfill në fillim të verës, kur qeveria e Kosovës vendosi masat dhe reciprocitetin me Serbinë, duke kufizuar deri në fund të shtatorit përdorimin e targave të makinave të lëshuara nga Serbia dhe deri në fillim të gushtit masën e reciprocitetit për përdorimin e dokumenteve personale të qytetarëve serb që hyjnë në Kosovë. Me 31 korrik, grupe qytetare serb në verën e Kosovës bllokuan rrugët që shohin eventkalimet kufitare me Serbinë. Beogradi akuzoi Prishtinën për veprime kundër qytetarëve serb. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se situata për popullin e serb në Kosovë është ndërlikuar, ndërsa luti shqiptarët, bashkinë ndërkombëtare dhe serbët e Kosovës që të ruajnë paqen. Nëse nuk duan të ruajnë paqen, po ju them se Serbia do të fitojë, tha ai. Në Prishtinë, kryeministri Albin Kurti mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare, ndërsa hodhi poshtë çdo mundësi për destabilizimin e situatës. Ne nuk do t'ju marrim dokumentet njerëzve që vinë nga Serbia në Kosovë, ne do t'ja ushtojmë një flet deklarim. Në vitin 2011, Kosova dhe Serbia ishin pajtuar për një marrëveshje mbi lëvizjen e lirë në bazë të cilës dokumentet e dyja palëve zëvendësohen me një flet deklarim të përkohshëm. Beogradi ngulkëm se marrëveshja nuk ka të bëjë me serbët në verën e Kosovës. Mes natën, ndërmjet 31 korrikut dhe 1 gushtit, qeveria e Kosovës vendosi të shtyjë për një muaj zbatimin e vendimeve me kërkesën e ambasadorit amerikan në Prishtinë, Jeff Hovenier. Mendoj se shtyrja zbatimit do të ishte nevojshme pasi duket se ka pasur dezinformata dhe keqkuptime për vendimin. Shpresojmë të punojmë me partnerët tanë në Bashkimin Evropian që të ulën tensionet. Ne nuk po kërkojmë anulimin e vendimit, të jemi të qartë, por shtyrjen. Të inkurajuar nga shtyrja, zyrtarët e Bashkimit Evropian organizuan një takim ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić me 18 gusht, por pa ndonjë rezultat. And unhappily, we did not yet. Fatkeqësisht ende nuk kemi arritur marrëveshje sot. Jo, më vjen keq. Në ditë më vonë, shefi politikës së jashtëm të Bashkimit Evropian Josep Borrell tha se Serbia dhe Kosova arritin një marrëveshje mbi lëvizjen e qytetarëve të dyja vendeve. Diplomatët perëndimorë shfaqen shprehjen se palët do të përfshihen në kërkim të një zgjidhje dhe për përdorimin e targave të makinave, ndërsa po ofrojnë një shtatori kur do të rrezë afati 2 muajsh për konvertimin e tyre. Para përfundimit të afatit, dërguari amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar tha se së bashku me diplomatët evropian ka kërkuar nga Kosova zgjatjen e afatit për konvertimin e targave për 10 muaj. Well, I would hope do të shpresoja që ata të reagonin pozitivisht ndaj kërkesës jo vetëm të Shteteve të Bashkuara, por edhe të pjesës tjetër të Quint të Bashkimit Evropian dhe të përfaqësuesit special Miroslav Lajçak. Special representative Miroslav Lajçak. Me 28 tetor, qeveria e Kosovës vendosi të modifikojë afatin për konvertimin e targave. Për 3 javë, duke filluar nga data 1 nëntor deri me datën 21 nëntor, masa do të jetë ajo e qortimit. Pastaj nga 21 nëntori për 2 muaj deri me 21 janor do të jetë masa e gjobitjes dhe më pastaj nga 21 janori do të kemi targa provuese për 2 muaj të tjerë pas së cilës datë me 21 prill nuk mund të ketë sepse nuk mund të lejohen targa të tjera në Republikën e Kosovës. Policet serbë në verën e Kosovës refuzuan zbatimin e vendimit për targat dhe me 2 nëntor drejtori i policisë së Kosovës në atë zonë Nenad Gjurić u pezulluan nga puna. Dy ditë më vonë punonjësit serbë në institucionet e Kosovës dhe përfaqësuesit e tyre politik braktisën vendet e punës. Shtetet e Bashkuara, sikurse Bashkimi Evropian, i cilësuan shqetësuese zhvillimet në veri, ndërsa këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet postoi me 10 nëntor në Twitter se ka biseduar me presidentin serb Aleksandar Vučić, me cilin si tha ndau zhgënimin me vendimet e Kosovës për të mos zgjatur afatin për targat. Zoti Escobar në një intervistë me Zërin Amerikës e vlerësoi mjaft të rrezikshme situatën në verën e Kosovës. From the Kosovo side, we had asked for a 1-year implementation period. Nga pala e Kosovës kemi kërkuar një periudhë 1-vjeçare të zbatimit për të bërë një fushatë publike të njoftimit dhe për të përgatitur komunitetin e prekur që të jetë i gatshëm të ndërrojë targat e makinave. Ne po ashtu po bëjmë thirrje që të fillojnë ta vënë çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe në randitë. Kjo është një kërkesë nga pala serbe, ne mendojmë se çdo protestë duhet të jetë paqësorë dhe largimi i serbëve nga institucionet nuk është i dobishëm.
U bëjthire paleve që të jenë gati të përmbushin këtë çështje me njëherë. From the Serbian side, deklarimet amerikane nxit në shqetësime në Kosovë ku udhëzit e partive politike opozitare i kërkuan një takim kryeministit të Kosovës të bashkëndojë veprimet me aleatët perëndimor. Nuk mund të them se dola me ndonjë siguri të madhe se qeveria e din në çfarë drejtimi është duke shkuar dhe çfarë veprime duhet ndërmarr për ta mbajtur situatën në kontroll. Kosova nuk duhet bjerë prej e kurtheve të destabilizimit të vendit nga faktor që bërojnë në Beograd e në koordinime shumë të thella se sa kaq, por që duhet ngusht me aleatët e vet, siguroj paqen dhe stabilitetin në territorin e vet. Këto shqetësime u përvijon edhe përgjatë debateve parlamentare. Kryetari Aleancës për Armërinë e Kosovës Ramush Haradinaj kërkoi shtyrjen e afatit për zbatimin e vendimit për targat sipas kërkesës amerikane, ndërsa veprimi i dytë që duhet ta marrim gjithnjësh bashku, jo vetëm qeveria, është dialogu me shërbet lokal, pra me shërbet lokal, me shërbet e Kosovës. Jo vetëm nga kjo foltore, por një dialog intensiv për t'i kthyer ata në institucione dhe për ta kthyer besimin në shonët e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan ministrin e nëntor në Bruksel me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, por takimi nuk solli një marrëveshje. I think that there is an important responsibility for the failure of the talks. Të dy mbajnë përgjegjësi të plot për dështimin e bisedimeve sot dhe për çdo përzgjedhje dhe dhunë që mund të ndodhë në terren. Ne paraqitëm një propozim që presidenti Aleksandar Vučić e pranoi, ndërsa kryeministri Albin Kurti jo. Sërish ndërhyri diplomacia amerikane, e cila i kërkoi një afat 48 orësh qeverisë në Prishtinë për të dhënë mundësi diskutimeve. Kryeministri Kurti pranoi edhe ditën më pas, pale të morën vesh që Serbia të ndërpres lëshimin e targave me emërtimet e qyteteve të Kosovës dhe Kosova të ndërpres veprimet e mëtejshme lidhur me targat. Por situata në veri mbeti e tensionuar, grupe e qytetarë sërë penguen hapjen e zyrave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa policia njoftoi për incidentet derisa zyrtarët provuan të fillojnë përgatitjet e zgjedhjeve për kryetaret e katër komunave veriore të caktuara për datën 18 dhjetor. Zgjedhjet u shtyn për në muajin prill të vitit 2023, por kjo nuk uli tensionet. Arrestimi i shpjestarit të policisë nga radhat e komunitetit sërë për sulm ndaj autoriteteve bëri që rrugët të bllokohen sërish. Një pjesëtar i policisë së Kosovës mbeti plagosur në një sulm tarmatosur në veri, ndërsa u raportuan incidente ndaj pjesëtarëve të policisë së misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit. Me 16 dhjetor, Serbia u dorëzoi forcave paqëruese të udhëhequra nga NATO-ja në Kosovë një letër me cilën kërkon kthimin e numrit pjesëtarësh të forcave të saj të sigurisë në Kosovë, megjithë paralajmërimet perëndimore se kjo nuk ka gjasë të pranohet dhe vetëm sa shton tensionet në zonë. Beogradi ngriti shkallën e gatishmërisë ushtarake të forcave të tij të sigurisë, ndërsa forcat e NATO-s thanë se ato nuk mund të afrohen më shumë se 1000 metra nga kufiri i Kosovës pa pëlqimin e KFOR-it. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian thanë se morën garanci nga Kosova se nuk do të ndiqen ata që ngritën bllokadat. Ministrët e dhjetor një gjykatë në Prishtinë e lirojnë nga paraburgimi policin arrestuar me 10 dhjetor dhe pas kësaj presidenti serb Aleksandar Vučić tha se serbët do të heqin bllokadat. Heqja e tyre zbuti tensione të paktën për një kohë. Në fillim të shtatorit, presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz emëruan dy këshilltarë të tyre për të ndihmuar procesin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Të dy ata qëndruan në Prishtinë dhe në Beograd dhe pas kësaj u tha se ka një nismë franko-gjermane mbështetur nga Shtetet e Bashkuara për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve që nuk parashehen joje të ndërsjellë, por parashehet që palët mos pengojnë njëra tjetrën në proceset integruese. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se propozimi nuk është diçka që mund të hidhet, por nuk është i sigurt nëse dhe mund të pranohet. Thelbi i dokumentit është që Serbia të lejojë antarësimin e Kosovës në të gjitha institucionet dhe organizatat ndërkombëtare, përfshirë edhe Kombet e Bashkuara. Serbisë, ndonë se nuk është saksuar, do t'i përshpejtojë antarësimin e Bashkimin Evropian dhe do t'i ofroheshin përfitime të rëndësishme ekonomike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se propozimi është bazë mirë për diskutime. Propozimi i Bashkimit Evropian me mbështetjen e Francës, Gjermanisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës që janë bashkangjit po ashtu në mbështetje të këtij propozimi nuk është merre ose leje. Unë kam konsideruar bazë të mirë për të diskutuar mbi të. Po nuk është merre ose leje. Nuk më pëlqen mua gjithçka aty. Ka shumë çka që duhet diskutuar.
Propozimi që mori mbështetjen amerikane me si rishpërfshin edhe zotimin e palëve për të përmbushur të gjitha marrëveshjet arritura në bisedime të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Në këtë kuadër, Kosova u gjet në ndërtesni për zbatimin e marrëveshjes për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, që është edhe pjesa më e diskutueshme në bisedimin ndërmjet palëve. Beogradi ngulkëm në themelimin e tij sipas marrëveshjes së viteve 2013 dhe 2015, ndërsa Prishtina thekson se gjykata kushtetuese ka gjetur një mori shkeljesh në atë marrëveshje. Sa i përket asesionit komuna me shumit sërbe, unë nuk kam përgjigje të rej, por natyrisht që në kapitullin e 4 të kornizës e përgjithshme të marrëveshjes që e kam prezentuar me datën 18 gusht në Bruxelles, unë aty edhe kam thënë që do të ketë konsiderat për të gjitha marrëveshjet e arritura në Bruxelles dhe implementimin e tyre. Por nuk mund të jetë ky kapitulli i parë dhe nuk mund të jetë nga 33 marrëveshje vetëm njëra më e rëndësishmja, më kryesorja dhe prioritaria. I dërguari amerikan Gabriel Escobar tha se ka modele të shumta evropiane sipas cilave pakicat mund të mbrojnë trashëgiminë e tyre kulturore dhe gjuhën anëtare, por pa shkelur kuadrin kushtetues të vendit ku jetojnë. However, the association should not interfere, should not contradict the constitution. Megjithatë, asociacioni nuk duhet të ndërhyjë, nuk duhet të bjerë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës, nuk duhet të krijojë probleme në funksionalitetin e Kosovës dhe nuk duhet të jetë shtet brenda një shteti. Përfaqësuesit politikë në Kosovë thonë se asociacioni duhet të jetë pjesë e marrëveshjes përfundimtare me Serbinë. Tensionet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë përgjatë vitit i shtuan edhe thirrjet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre posaçërisht në dritën e agresionit rus në Ukrainë. Por qasjet e dyja vendeve ishte e ndryshme ndaj këtij agresioni. Serbia është i vetmi vend evropian që synon integrimet evropiane e që nuk ka vënë sanksione Moskës me gjithë thirrjet e Bashkimit Evropian që të harmonizojë politikën me të. Kosova ndërkaq është solidarizuar me Ukrainën dhe aleatët ndërkombëtar dhe i ka vënë sanksione Rusisë. Serbia nënshkroi një marrëveshje me Rusinë për konsultime të ndërsjellë mbi çështjet e politikës së jashtme në muajin shtator, duke nxitur reagimin e diplomacisë perëndimore, ndërsa opozita serbe tha se kjo ishte një shenjë që presidenti serb Vučić, një ish ultranacionalist, ka hequr dorë nga orientimi i vendit ballkanik drejt BE-s dhe po afron atë me pranë Moskës. Agresioni rus u ndjen në Kosovë sikur se vende të tjera të botës në rrafshin ekonomik. Raportet e institucioneve ndërkombëtare thanë se trysnia e krijuar nga inflacioni global ka ndërprerë rrugën e rimbikëmbjes së hoshme ekonomike të Kosovës. Institucione si Banka Botërore ulën parashikimet për rritje ekonomike të Kosovës në 3.2%, një shifër shumë e ulët se në vitin 2021. Me 16 dhjetor, gjykata e Kosovës për krime lufte me cilin në Hagë e dënoi me 26 vjet heqje lirie Sali Mustafe, një ish komandant i ushtrisë qelimtare të Kosovës, nën akuzat për krime lufte. The panel sentenced you to a single sentence of 26 years of imprisonment. Sali Mustafa u shpallpajton në akuzat për vrasjet dhe torturën në qendër para burgimit në Kosovë, ku prokurorët thonë se të burgosurit kryesisht shqiptarë të Kosovës që ishin kundërshtar politik të ushtrisë qelimtare të Kosovës, rriheshin dhe torturoheshin çdo ditë. Ky ishte vendimi i parë i gjykatës së posaçme që nihet me emrin dhomat e specializuara që u themelua në vitin 2015 nga Parlamenti i Kosovës dhe vepron në bazë të ligjeve të Kosovës, por me personel ndërkombëtar. Aktualisht në Hagë ndodhet ndërish drejtuesit të ushtrisë qelimtare të Kosovës Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi, të cilët u arrestuan në nëntor të vitit 2020. Ngritja e gjykatës së posaçme si dhe ngritja e akuzave janë shoqëruar vazhdimisht me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e kryera nga forcat serbe gjatë luftës së viteve 98-99 që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Ideja për themelimin e gjykatës pasoi pretendime të përfshira në raportin e vitit 2019 të hartuar nga i dërguari i Këshillit të Evropës Dik Marti, i cili ngriti dyshimet për përfshirjen e ish-kryengrisëve në vrasjen e civilëve serbë dhe kundërshtarëve politik shqiptar. Në muajin prill, ish i dërguari i Këshillit të Evropës Dik Marti u tha medieve në Zvicër se shkërcënuan nga element radikal shërbimeve serbe të zbulimit. Në një intervistë me televizionin publik të Zvicrës, zoti Marti tha se është vënë në mbrojtje të armatosur në shtëpinë e tij nga fundi i vitit 2020 për shkak të kërcënimeve që, siç tha ai, duket se vijnë nga çarqet caktuara të shërbimeve serbe të zbulimit, që u kanë kërkuar vrasjeve profesionistë nën tokës ta likuidojnë atë dhe thjesht të fajsojnë njerëzit nga Kosova për këtë vrasje. Beogradi mohoi pohime të tilla. Me 15 dhjetor, Kosova dhe zyrtarisht paraqiti kërkesën për antarësim në Bashkimin Evropian, hapi parë një proces shumë të gjatë, që varet po thjerrasht edhe nga normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë.
Kosova vazhdon të mbetet vendi i fundit në rajon e proceset integruese, një nga kushtet kryesore për integrimin e saj është arritjen e marrëveshje normalizimi me Serbinë. Normalizimi është kusht edhe për integrimin e Serbisë, cila hapi në vitin 2014 negociatat për antarësim. Një ndër pengesat e mëdha në procesin e integrues është edhe mosjoja e Kosovës nga 5 vende anëtare të Bashkimit Evropian, Spanjës, Greqisë, Rumanisë, Slovakisë dhe Kiprës. Bashkimi Evropian hodhi disa nga hapat thelbësorë për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës nga fundi i vitit 2023 dhe më së largu në janar të vitit 2024. Pak pas agresionit rus në Ukrainë, qeveria e Kosovës themeloi grupin punuës në ndër institucional që synon për shpejtimin e antarësimit në NATO, një proces që varet nga fakti se katër nga vendet anëtare të NATO-s ende nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Agresioni rus në Ukrainë që nga fillimi ka nxitur shqetësime për ndikimin e konfliktit edhe në Ballkanin Perëndimor. Ndihmës sekretari amerikan e shtetit Karin Donfrid gjatë një vizite në rajonin e Ballkanit Perëndimor në pranverë theksoi përkushtimin e Shteteve të Bashkuara për sigurinë dhe qëndrueshmërinë e Kosovës. I know that many in Kosovo are worried about Kosovo's security. E di që shumë në Kosovë janë të brengosur për sigurinë e Kosovës në këtë kohë të pasigurt. Unë dua t'ju siguroj se angazhimi i Shteteve të Bashkuara dhe ai i aliatëve mbetet i hekurt. Kfori, misioni më i madh i NATO-s, është stacioni më i dukshëm i përkushtimit ton të vazhdueshëm për sigurinë dhe qëndrueshmërinë e Kosovës. Of our continued commitment. Ndërsa Kosova po mbante fushatën kundër dhunës negruas me motën as edhe një më shumë, dy gra u vranë në Prishtinë nga burrat e tyre. Me 25 nëntor, autoritetet arrestuan një person për cilin u tha se vrau më së pat gruan e tij në rrethana dhe për motive të panjohura. 5 ditë më pas, një burr vrau gruan e tij në oborrin e spitaleve të Prishtinës. Vrasjet nxitën reagime në shkallë të gjerë. Sipas të dhënave nga policia e Kosovës, tri gra u vranë nga burrat e tyre në vitin 2022, përgjatë të cilit pati shtim të dhunës në familje. Nga janari deri në tetor janë shënuar 2273 raste të tilla, nga cilat pjesa më e madhe dhunë dhe gruas. Defeating domestic violence requires much more than effective prosecution. Luftimi i dhunës në familje kërkon shumë më shumë se ndjekje penale efektive, kërkon ndryshime kulturore dhe çasje të mbarë shoqërisë nga polici në vendin e gjarës, i cili kryen hetimet, prokurori që ngrej çështjet, të gjyqtarët që dëgjojnë këto çështje dhe zbatojnë ligjin, avokatët e viktimave që i përfaqësojnë ato në çdo hap të procesit, pastaj ata që ofrojnë mbështetje si strehimorët dhe media që i raportojnë rastet në publik. Në muajin gusht, një vajzë 19 vjeçë u përdhunua në një park të kryeqytetit duke nxitur reagime të shumta e protesta për disa ditë me radhë. Një raport i misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit nxorin e pas se është rritur numri rasteve të përdhunimeve që raportohen në policinë e Kosovës. Do të doja të besoja shumë se njëra nga arsyet e rritjes së këtij trendi është vetëdijsimi i grave dhe besimi i tyre në institucione për të raportuar këto raste. Por të dhënat nuk na mundsojnë një përfundim të tillë. Raporti tregon se shumica e viktimave të përdhunimit janë të mitura, ndërsa shqetësuese mbetet dënimi i ulët i përdhunuesve. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.